Dua të theme këtë që në Ora News më ka shërbyer jashtëzakonisht shumë për të rritur profesionalisht, për të fituar vetbesim me kamerat, me opinionin publik. Pastaj kujtoj që kanë qenë transmetime maraton, zgjedhjet e 2011-s, zgjedhja e presidentit në 2012-n ka qenë e jashtëzakonshme, sepse mbaj mend që kemi ndejt me ditë të tëra në transmetim live, në komunikim live.